Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve Focus tonë të 7. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore që shënuan ditën e sotme, por fillimisht do ndjekim titujt kryesor. Agjenti i BIA serbe Sergjan Rosic, me të cilin dy shoqë bashkëpunuan Muharrem Çerimi e Bedri Shabani, u përmendën në gjykimin ndaj Miloševićit në Hagë. Zyra e prokurorit të specializuar nuk tregon nëse Bedri Shabani ka qenë ose pritet të jetë dëshmitar në gjykatën speciale. Një ekspert sigurie e implikon presidentin Vjosa Osmani në rast, ajo palëmëron padi. Nuk arriti që mbjetoi plagëve, vdes Jeton Berisha, njëri nga tre persona që u plagos në një incident me armë në qytetin e Pejës më 22 maj të këtij viti. Në gjykatën e Prishtinës ka vazhduar gjykimi i Zet Sheqirit, Kadri Sheqirit, Faton Vrajullit, Kadri Brahimit dhe Femi Bytyqit për rastin e 400 kg kokainë për plasje mes avokatit e prokurorit. Qeveria e Kosovës u kritikua për shpronësimet në veri nga Quinti, BE-ja e OSBE-ja, por prezidentja Vjosa Osmani i del në mbështetje kryeministrit Albin Kurti, thosë gjithçka përputhet me ligjin. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci nga studio e Frontalit në T7 ka dhënë detaje për testimin e dronëve Bayraktar, flet edhe për luftën hibride nga Serbia. Thotë se FSK është e gatshme të përballet me të gjitha rreziqet që i kanosen Kosovës. Godite kuzhinën moderne Melody me çmimin prej 1590 euro dhe prite për 2 ditë në shtëpi. Kuzhinë për merak. Baumarket, Baushambull. Po e nisim këtë edicion të lajmeve me procesin gjyqësor ndaj 5 të pandehurve në rastin siç njihet 400 kg kokaine që ishin gjetur në kompaninë MC Food 3 vite më parë në Lipjan. Gjithë seanca u përcoll me pakënaqësi dhe përplasje mes mbrojtjes së njërit prej të akuzuarve dhe prokurorit të rastit. Kur hyri trupi gjykues e gjetën në këmbë. Andaj avokati të akuzuarit Izet Sheqirit pati kërkesën e parë për ta ende pa u ulur mirë. Derisa t'i bëjë zgjidhje Besnik Berishës, të akuzuarit u solli në vendet e tyre. Kur u rehatuan, të akuzuarit në rastin e 400 kg kokainë që ishin gjetur në oborrin e kompanisë MC Food në hyrjet e Lipianit në vitin 2021, vazhdoi seanca me dëgjimin e dëshmitarës. Edhe këtë të premte, u dëgjua dëshmitarja Mimoza Haxha, e cila në kompaninë MC Food kishte mbajtur pozitën asistentes në departamentin për import. Me të filluar marrjen e pyetje avokatit të akuzuarit Sheqiri, prokurori bëri kundërshtimin e parë. Nuk ka asnjë lidhje në MC Food, është saktë, përveç kontraktore. Sa do të thonë pse se kemi atë kundërshtim? Ne kemi atë kundërshtim. Se kemi dalë këtë tip. Ky kundërshtim u cilësua si fyre nga avokati Berisha. E këto deklarime të tij po shihen me keqardhje nga prokurori i prokurorisë speciale Valdet Gashi. Me vërtet që avokati i lejuar të dëgjon një hapësirë të tillë që të komentoj në situatat kërë njëta, në shqyrtim. Duke parë këtë situat, trupi gjykuas mori akt vendim që të riformulohet pyetja, e kjo nxiti reagim të ashpër të avokatit Berisha. Në qofë se pyetje të përfarta janë të ndaluara kur dhe që parashtrohen në karakter udhëzues, unë sërënesht para se cilët të opozitohen, që zanotin të mund të ushtrej asë një ditë më. Se e manë qofë që ato që është në mandirë në gjakiri vojë. A i më di kërkoj edhe trajtimë të dinjitetshëm të palëve. U thamë në herë pa që nuk kemi nevojë për ligjërata, e unë nuk kemë të për ligjërata. Për më tepër unë paguam për ligjërata dhe kanë bëta shtaj. Që që nuk pëdu me mojtë të. Pëdu me kërku që jo në në trajtu në mirë të barabarë. Mbrojtësi ligjor i të akuzuarit Izet Sheqiri foli edhe për pagesa ndaj tij. Para në avokat, dhe unë marë parë nuk ja parë. O bile marë shtëmë, këtë. Duke parë këtë diskutim totalisht jashtë shështjes, reagoi edhe akuzuari Faton Vrajulli. Suoza profesionale e jo me kalu suoza personale një rëndë për kërkime tjera.
Përveç fatave rajullit të 20 sheqirit, për rasin e 400 kg kokain, po akuzuan edhe Kadri Sheqiri, Kadri Ibrahimi dhe Femi Bytyqi. Në gjykatore të premtën u paraqitën edhe të akuzuar në rastin e shpërthimit në salonin e berberit të Riza. Të pandehurit i deklaruan të pafajshëm, derisa procesi përfundimtar pritet të përfundoj javëve në vazhdim. Ka 2 vite që sillen me pranga në gjykatore. Se sa do të qëndrojnë të lidhur do të kuptohet javët që vjen pasi këtë të premte dhanë edhe fjalën përfundimtare. Të akuzuarit edhe njëherë u deklaruan të pafajshëm për veprat që ngarkohen. Unë jam i pafajshëm për veprën e krimit të organizuar. I akuzuari Arianit Plana kërkoi dënim sa më të vogël nga trupi gjykues. Në pafajsi po beson edhe një akuzuar tjetër. Jam i pafajshëm për disa më kohë që dy vjetë po bohë në drejtë dhe disa vejtë dhe E gjatë kohësa njëri për avokate prezentante e fjallën përfundimtare, zyrtare policor e ndër prejo atë. Kjo situatë u qetësua me ndërhyrjen e kryetarës së trupit gjykues për të vazhduar me pas rjedha normale seancës. Njëri prej të akuzuarve kishte edhe lutje për trupin gjykues. Unë jam plotësisht i pafaqshëm për të akuzuar, veç kisha lutje me shumë vëmendje procesin se lidhemi këtu në kongres. Kur i dëgjoi të gjitha palët, kryetarja e trupit gjykues e mbylli seancën. Ka vdekur Jeton Berisha, njëri nga persona që u plagos në një incident me armë në qytetin e Pejës më 22 maj të këtij viti, shkruan Gazeta Express. Rastin për të shtatë ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Pejës, Fadil Gashi. Ai tha se vdekja e tij është konfirmuar nga ÇKUK-ja. Njëri prej 3 të lënduarve në Pejë sot ka ndërruar jetë. Rasti është konfirmuar nga ÇKUK-ja sot, ka thënë Gashi. Dërgoj ftuar në emisionin frontal në të shtatë, sot ka qenë ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci. Gjatë intervistës, ai ka shpalosur detajet rreth sigurisë aktuale në vend dhe kërcënimeve të mundshme nga Serbia. Ndër të tjera, Maqedonci tha se FSK-ja është e gatshme t'i përgjigjet çdo situatë të mundshme nga fqinji verior. Bedri Shabani dhe Muharrem Qerimi u arrestuan 2 ditë më parë nga policia Kosovës në ndyshimin për spionazh ndaj agjencisë inteligjencës serbe. E ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci nga studio e frontalit në të shtatë, duke komentuar këtë zhvillim, u shpreh se Serbia ende nuk e ka përfunduar luftën me Kosovën. Çështja e spionimit është formë që është pjesë e luftës hibride krahas këtyre grupeve, siç është grupi Radojçić, krohas pozicionimit të trupave sërbe ofër kufirit Kosovës dhe veprimeve të tjera që ndërmerë Serbia për të minuar pavarësinë e vendit tonë, për të minuar arritjet që ka pas Kosova ndër vite. Maqedonci foli edhe për dronet bajraktar me qëra sa se tashmë janë testuar nga ushtarët e FSK-s. Që prej verës së vitit të kaluar, kemi bërë testime, po edhe operim me dronet bajraktar. Dronët bajraktar të B2 janë ndër sistemet më të avancuara dhe më moderne në botë që ekzistojnë saj përket kësaj fushë, pra sistemeve ajrore pa pilot. I pari Ministrisë së Mbrojtjes tregoi edhe për pajisjet antitank. Ne kemi bërë tani më pagesën e këstit të parë për Javelin, që nënkupton që jemi në proces të blerjes, po mendoj, në proces të vazhdueshme të blerjes së këtij sistemi. Ndër të tjera, ministri i mbrojtjes Maqedonci tha se ushtarët e FSK-s janë ndër më të përgatiturit në rajon dhe se ushtria është e gatshme të përballet me të gjitha rreziqet që i kanosen Kosovës.
Tema e kërcënimeve të mundshme nga Serbia u aktualizua me rastin e arrestimit të dy spionëve të shërbimit sekret të Serbisë nga AKI-a ditë më parë në Ferizaj. Për këtë rast, avokati i njërit prej të dyshuarve tha se klienti i tij është dëshmitar i Hagës, por këto pretendime nuk ka dashur t'i konfirmoj zyra prokurorit të specializuar. Nën komandën e ti, u vranë e u masakruan 25 civil shqiptar në Reçak. E kur dëshmojnë në cilësinë udhëheqje të operacionit të forcave serbe në atë pjesë, në gjykimin ndaj Miloševićit, Bogoljub Janićijevićit i përmendën një emër që pas 20 viteve do bëj kryetem në Kosovë. Bëhet fjalë për agjentin e BIA serbe Srđan Rosić, që Prokuroria Speciale Kosovës pretendon se bashkëpunoi me Muharrem Qerimin e Bedri Shabanin. Këtë konfirmon transkripti dëshmisë të tij pranë tribunalit ndërkombëtar të Hagës. Le të pyesim dëshmitaren se ai mund të identifikojë zyrtarin e autorizuar që mori këto deklarata, të dyja, 19 dhe 20. Në tabelën 19, një nga nënshkruesit ishte zyrtari Srđan Rosić, zyrtari autorizuar. Dhe kush është Srđan Rosić? Srđan Rosić në atë ku ishte punonës operativi i Departamentit të Sigurisë Shtetërore të Ferizajit. Pikrisht me këtë agent serb, dyshuari Shabani dëgjohet teksa komunikon pas ulmit në Banjsk me 24 shtator 2023. E vetë ai që dyshohet për spionazh, sipas avokatit të tij, është dëshmitar i një tjetër procesi në Hagë, atë kundër krerëve më të lartë të UÇK-s. Po është histori e njohur, nuk i ikë, nuk i shmanget historisë, është dëshmitar i prokurorisë që ta dini ju edhe në Hagë. Mirë po këtë nuk e konfirmuan nga zyra prokurorit të specializuar që shkurtimisht deklaruan se nuk i komentojnë hetimet e veta. E përikjen e agjendeve të BIA-s nga Zveçani vitin e kaluar, një ekspert i sigurisë e implikoi edhe shefin e shtetit. Por presidentja Vjosa Osmani, përveç që paralajmëroi pa di, më njëherë i bëri thirrje organeve të rendit të ndërmarrin masa kundër Elezit, që sipas saj ka fakte që veprojnë në dëm të interesit kombëtar. Për komunat në veri të Kosovës, por edhe për çështjen e shpronësimeve, ka folur edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Pas kritikave që shtetet e Quintit, BE-së ose BE-së i bën qeverisë, pikrisht për këtë temë, para shtetit i doli në krah kryeministrit të Kurti, duke theksuar se i gjithë procesi është në përputhje me kushtetutën. Qeveria e Kosovës ka filluar procesin e shpronësimit në komunat veriore të vendit. Me këtë vendim të ekzekutivit nuk u pajtuan as pak shtetet e Quintit, BE-së e ose BE-së, duke thënë se ky hap nuk është në përputhje me planin e Atisarit. Mirë po, me qëndrimin e evropianëve në këtë pikë nuk po pajtohet presidentja Kosovës Vjosa Osmani. Ajo nga Drenasi i doli në mbështetje qeverisë, duke thënë se këto shpronësime janë në një linjë me ligjet. Shpronësimet vazhdojnë në përputhje me ligjin, pa asnjë tendencë për diskriminim të askujt. Dje institucionet e Kosovës e kanë dhënë shpjegimin e duhur se si është bërë kjo procedurë, e cila është edhe në interes nacional për shkak të sigurisë kombëtare të Republikës së Kosovës. E pyetur rreth idesë së Kurtit që drafti propozuar nga emisari Lajçak të shqyrtohet nga Komisioni i Venecias e para shtetit, theksoi se ende nuk i është prezantuar një ide e tillë. Në qoftë se e vlerësojmë që kjo e ndihmon Republikën e Kosovës, natyrisht që nuk ka asnjë arsye që mos të përkrohet. Osmani tha se kurdo që i prezentohet institucionit të presidentes, kjo ide do të shqyrtohet. Këto deklarata, shefja e shtetit i bëri gjatë një vizite në qytetin e Drenasit në kuadër të vizitave që Osmani do të bëjë komunave të vendit. Në takim, Osmani është pritur nga kryetari i Drenasit, Ramiz Ladrovci, e prej atje prezidentja tha se Drenasi është simbol i qëndresës së heroizmit. Ani pse do të duaj stafi i tij është vetë kryetari i komunës së Drenasit që po merret me të gjitha detajet organizative. Ramiz Ladrovci po sigurohet që gjithçka të jetë gati kur presidentja e Kosovës Vjosa Osmani të zbret në institucionin që drejton. Ai madje ka disa sugjerime për zyrtarët komunal, e të cilat i adreson pak sa çuditshëm. Si e zyrtar, se ta cakatuin se veten. E kur e para e shtetit erdhe, fillimisht u përshëndet me Ladrovcin e më pas u prit me shumë dashuri nga Drenicasit.
Presidenti Osmani pati fjalë të mëdha për këtë komunë. Drenasi, komunë që është bërë simbol i qëndresës, simbol i heroizmit dhe simbol i vendosmërisë pa epur. Në Drenasin, ku kam kaluar një pjesë të rëndësishme të fëmirisime, si mbes e Drenasit, mbes e Drenicës dhe prej nga kam disa prej kujtimeve më të bukura të jetës. Inderuar me vizitën e Osmanit në komunën e Drenasit, u shpreh udhëheqësi i saj Ramiz Ladrovci. Unë e falenderoj shumë presidentin për kohën, sepse koha saj është shumë e smume dhe ka shumë angazhime që e ka gjetë sot këtë mundësi me orën me na vizitu dhe me po për sofërmi gjithë ato që e ka bo komuna. Vizita e presidentës Osmanit në Drenas erdhi në vazhdim e takimeve që ajo ka me krerët e komunave. Kujtojmë që të ejtën në Drenas është kërkuar kryesuesi i kuvendit komunal, Milaim Hajdari, pas një bashkëpunimi mes udhëheqjes komunale me opozitën. Ndërko partneri i Vjosa Osmanit, kryeministri Albin Kurti, gjatë ditës së njëjtë ka qenë në vizitë në qytetin e Kamenicës. Atje është takuar me kryetarin Kadri Rahimaj, e pas ti, shefi qeverisë ka gjetur kohë të jep intervistë për një televizion lokal, ku ka folur edhe për mundësinë që vendi të shkojë në zgjedhje. Kosova është gjithmonë gati për shkak se Komisioni Qendror Zgjedhor është një institucion profesional dhe i pavarur Republikës Kosovë, mirë po për drejtësi pozicione lokale, dihet që afati është në vjeshtën vitit të ardhshëm, për zgjedhjet parlamentare këtu të jetë më herët, do mund të jenë në vjeshtë ose në dimër, varësisht se a do të mund të ketë në një herë në një dakordim me opozitën aktuale që të bëhet caktimi i muajet për zgjedhjet e reja. Unë të shëndodhëm në vitin e fundit të këti mandati dhe kam ngellur më pak se ditë muaj, andaj edhe pa ta shprehu nga dëshmërin time që në njërë nëmë të kaloj marveshjet në bëndarë, së të jenë të rëndësishme pa asish partijet politike, dhe në anën tjetër të zaktojmë datën e së në prishte e përshtashme për të gjithë. Bashkimi Evropian i është përgjigjur kryeministrit të Kosovës Albin Kurti rreth kërkesës këtij të fundit që BE ta çojë draftin për asociacionin në Komisionin e Venecias. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano për gazetën Express ka thënë se Brukseli dhe Quinti e kanë bërë të qartë pritjen e tyre që Kosova ta dërgojë draftin e BE-s në kushtetuese për vlerësim, derisa ka shtuar se i takon Kosovës që të kërkojë këshilla ligjore në Venecia për draft legjislacione apo legislacione që janë në fuqi përfshirë edhe draftin evropian. Stano ka thënë se Bashkimi Evropian pret që Kosova të veprojë shpejt sa i përket kësaj çështje dhe t'ju jap fund vonesave të mëtejshme në përmbushjen e obligimit të saj për implementimin e asociacionit. Në Komisionin për Integrim Evropian, sot janë shqyrtuar disa projekt ligje. Njëri prej tyre ishte dhaj për këshillin prokurorial, por që i njëti nuk kaloi. Kjo pasi deputetet e opozitës nuk votuan, sepse si pas tyre nuk janë marrë parasysh rekomandimet nga BE-ja. Unë blodhëm për të shqyrtuar disa nga projekt ligje të mbetura. Me gjitha të premto nuk kaloi as njëri prej tyre në Komisionin për Integrim Evropian. Kush është për, kundër hapsin ime prapë s'kemi vendimarje. Krejt kjo do shtimë erdhe për shkak të mosvotimit të deputetve të opozitës. E arsyetimin për këtë edhe kryetarja komisionit Rezarta Krasniqi. Ndryshimin dhe plëcimin e ligjit nëmër 06 për real 010 për noterin, ndryshuar dhe plëcuar me legj nëmër 08 për real 149 me amandamentet e komisionit funksional nga aspekti për përshmëris me legislacion të BE-s. Ky projekt ligj ka për qëllim ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për notërinë. Lidhur me këtë projekt ligj kemi edhe amandamentet e komisionit funksional. Pas përfundimit të mbledhjes, Krasniqi doli para mediave nga ku shprehi shqetësimin se nuk janë marrë parasysh asnjë rekomandim nga BE-ja. Normal që mund na dëmtoj, për arsye ju e dini që ne kemi masa nga Bashkimi Evropian dhe ku në një projekt ligj nuk merret parasysh asnjë nën, domethënë asnjë
propozim i Bashkimit Evropian çka presim ne. Më thanë këtë email-e kanë marrë edhe Komisioni për Legjislacion, edhe Ministri i Drejtësisë, më thanë Ministri i Drejtësisë. E në rast se këto rekomandime nuk do të mirën parasysh, si pas Krasniqit, mund të ketë edhe pasoja. Sot është mbajtur mbledhje komemorative për nder të vërpëntarisë akademikut Recep Ferri. Për ta përkujtuar punën e ti, pos familjarve prezent ishin dhe figura nga jeta politike e shoqërore. Në këtë ceremoni u tha se vëpëntaria e Ferrit do vazhdon të jehoj edhe tek brezat e rinj. Me një minut heshtje u respektua jeta dhe vepra e ti. Në Akademinë e Shkencave dhe Arteve në Prishtinë, të premten u mbajt mbledhja komemorative për artistin Recep Ferri. Ndonë se vdiq, brezat e rinj do të kenë shumë për të mësuar nga ai, deklaroi kryeministri Albin Kurti para se të bënte homazhe. Për të gjetur një kuptim, ndoshta vetëm misticizmit të çmendurisë i rritet fama. Këto janë fjalë të Recep Ferrit. Sot nuk jemi mbledhur këtu për ta kujtuar vetëm një artist, por jemi këtu sepse një intelektual i shquar do të vazhdoj të na ndryshoj rrugën e mendimit. Ndërkaq një pasqyrim rreth jetës dhe veprimtarisë së tashmë të ndjerit, e bëri familjare Nasser Ferri që gjithashtu tha se veprat e bëjnë atë të pavdekshëm. Recep Ferri, pas veti kalon një opus të pasur artistik, qindra piktura, grafika, vizatime, poezi, romane, ese e tjera, por pasuria më e madhe e tij ishin bashkulltarja e tij e jetës zënja naive, tringa, tringa Jakupi Toska, një buqet e mbesa e të njëpërve të mrekullushëm dhe mbarë familja Ferri. Para 6 viteve, me rastin e 80 vjetorit të lindjes, në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, u hap ekspozita ti personale me veprat e zgjedhura, po në Akademi u botua edhe monografia për veprën e ti. Edicionin e lajmeve Fokus e vazhdojmë me të tjera informacioneve, qëjmë dy nga to. Prokuroria themelore në Prishtinë ka nisur hetimet pas raportimeve për ndërtimin e 12 shtëpive pa leje në fshatin Bardosh. Kryetari i Prishtinës, Parim Rama, pretendon se ka gjetur zgjidhjen përfundimtare për problemet me trafik në kryeqytet. Flasim tash për një projekt që Komuna e Prishtinës po thotë se do ta implementojë së shpejti. Bëhet fjalë për atë që njihet si shërbimi i arkitektit të kryeqytetit e për të cilin kryetari i kryeqytetit Parim Rama tha se do ta zgjidh problemin e trafikut. Është ndër problemet më të mëdha që ballafaqohen shoferët. Kolonat e gjata e bllokimi i trafikut të shëndruar pothuajse në përditshmëri në rrugët e kryeqytetit. Për ta përmirësuar këtë gjendje, të premtën Komuna e Prishtinës ka prezantuar punën dhe projektet që janë duke u realizuar nga shërbimi i arkitektit të kryeqytetit. Aty kryetari Parim Rama bëri të ditur se për 2 javë rresht kanë bërë matjen e trafikut. Si rezultat del se rreth 140.000 makina hyn brenda ditës në qytet. Njerëz profesionistë të cilët janë marrë një kohë gjatë tash edhe nëpërmjet vendosjes së kamerave në për 18 pika kyçe të kryeqytetit, më shumë se 44 kamera, më shumë se 14 ditë konstant regjistrim të trafikut. Kjo situatë sipas komunarëve po shkakton mijëra euro humbje në karburant e dhjetra qindra mijëra të tjera në orë pune. Por, për ta te kaluar këtë gjendje, sipas Ramës ka një zgjidhje. Me një planifikim të mirëfillt, mundemi me zgjidh një problem i cili duket i madh, po faktikisht është qaq i thjeshtum këtu në bazë të analizave, sa që me këto intervenime paralele në pjesë të ndryshme të kryeqytetit edhe shihet që mundemi me zgjidhë këtë problem, edhe po them që edhe kemi fillu me projekte, si që thamë edhe rrugën Agim Ramadani, me platforma e tjera tjera. Në fund Rama shtoi se janë duke punuar edhe në disa projekte tjera, të cilat janë në fazën e tenderimit e disa në fazën e aplikimit.
Prokuroria themelore në Prishtinë ka bërë medije se pas publikimit lidhur me dyshimet se në krye qytet, më konkretisht në Lagjën e Re në fshatin Bardhosh të Prishtinës, janë duke u ndërtuar 12 shtëpi pa leje. Prokurori i shtetit, një herazi koordinatori i krimeve kundër mjedisit, ka autorizuar policinë e Kosovës për grumbullimin e informatave dhe provave me qëllim të verifikimit të këtyre informacioneve. Prokuroria themelore në Prishtinë mbetet e përkushtuar që të trajtoj çdo informacion i cili paraqet dyshime për vepra penale të cilat ndiqen sipas detyrës zyrtare. Kështu u bë me dije nga një komunikat nga prokuroria. Të ndërruar shikues, të ishin të gjitha informacionet e përgatitura nga desku informativi televizionit të shtatë. Ndërsa gazeta express.com është adresa ku mund të informoheni për këto dhe shumë e shumë informacione të tjera. Ju vazhdoni të qëndroni me ne, pas pak do t'jeni me emisionin në Euro në shtatë me kolegun tim, Mendua Abazin. Unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.